Mirë mbrëma shikues të nderuar me emisionin Provita, i cili siç po vëreni po realizohet drejt për drejt dhe përderisa në mbar botën flasim për pandeminë me koronavirusin e cila u shpall para një jave, normal se edhe emisioni Provita do ja dikon kësaj teme këtë orë atë sa edhe zgjat ky emision. Sonte me ne dhe bashkë me ju në studio kemi doktoreshën Eriona Shaqiri, mikrobiologe. Dhe gjithashtu kemi edhe doktor Albert Leshin, anesteziolog, reanimatolog, por njerit edhe përgjegjës i qendrës urgjente kirurgjikale, i cili për momentin bën edhe riorganizimin e sistemit shëndetësor në vend, mbase jemi në një gjendje, dhe me thënë, të jashtë zakonshme, kështu unë do e them, por se jemi apo jo, do flasin tëftuarit ta në studio. Por, para se gjithash, unë kam obligim moral të përshëndes edhe profesor doktor Nevzat Elezin, i cili duheshte të jetë në emision si epidemiolog, por me qenë se kemi edhe ne disa rekomandimet të cilat duhet i zbatojmë, nuk e kemi të lejuar të marim në studio më te përse dy vetë, dhe kësaj radhe, ne bashkërisht zgjodhëm që këta dy të jenë bashkë me ne në Provita për të ju informuar me gjendjen momentale me koronavirusin në vend, por normal edhe me masat parandaluese për të cilat po i marin si mjekët ashtu gjithsesi edhe qeveria. Pra shkojmë fillimisht me doktor Albert Leshin, nga se me mikrobiologën e kishim edhe javën e kaluar, besoj se edhe ajo nga këtë dështrimi vetë do të ketë çfarë të na sugjeroj dhe këshiloj. Doktor Leshi, anesteziolog, reanimatolog. Fillimisht më shkoj mendja pse anesteziologu dhe reanimatologu dhe më thënë ka kaq rëndësi në këtë gjendje të jashtëzakonshme me koronavirusin dhe doli se ju jeni ai që eventualisht të rastet më të rënda i mbikëqyrni dhe nga ana tjetër edhe po riorganizoni sistemi shëndetësor për të gjindur në këto momente të vështira. Shpeshli në pytje që farë mjekojnë anesteziologët. Anestezia në vetvete nuk paraqet vetëm vënien në gjumë dhe zgjimin e pacientit gjatë ndërhyrjes operative, por përgatitjen paraprake, kujdesin postoperativ, kujdesin për parametrat vital gjatë ndërhyrjes kirurgjikale, por më e rëndësishmja është kur pacientët vështirësohen, kanë komplikime, kanë komorbiditete, këta pacient jo rallëherë mbarojnë në njësinë e mjekimit intenziv, ku ata që kyçen në mjekimin, edhe pse qasja në mjekim është multidisciplinare, janë shumë specialitete që ndihmojnë njëri tjetrin, ata që udhëheqin mjekimin e këtyre pacientëve janë kryesisht anesteziologët reanimatorë. Fatkeqësisht në këto situata, kur ne po numërojmë si shoqëri numrin e ventilatorëve, numrin e krevatëve të lirë, po del në pah që shoqëria jonë ka pagës anesteziologë reanimatorë, dhe shpresojmë që do të përshpejtojmë edukimin e tyre në këtë fazë. Se çfarë masa është po merrni, si do jetë kjo, besoj që do ndalemi pakës më vonë? Në ditët në vijim, dhe që dje, ja nisëm që të reduktojmë personelin mjekësor duke insistuar që të punohet vetëm me rastet urgjente, duke eliminuar rastet elektive dhe programet elektive, që t'ju jepet shans personelit mjekësor të mos ekspozohen që në momentet e para. Sepse sigurisht me kalimin e kohës edhe nga ne do ketë që do t'infektohen, do t'sëmuhen, do të... Por le t'jetë më vonë. Dhe të njëjtët me pa tjetër duhet që t'izolohen dhe të nxirren nga sistemi. Se si do e realizoni gjithë këtë, do ndalemi pakës më vonë, por të shofim tani edhe në aspekt një mikrobiologes, doktoresha Eriona. Fillimisht jemi ullur apo jo mirë, je kemi distancën e duhur apo jo, pastaj e dim se gjatë gjithë kohës edhe para se me u shpallë kjo pandemi, ju keni këshilluar në emisionet Provita njerës lajni duart, dhe shpesh, dhe me thënë ju kemi quajtur si mjekja që këshillon për t'i larë duart. Si do i kishe përshkruar për fillim të emisionit gjendjen momentale në vend dhe nga ana tjetër, sa edhe ju si mjek, do me thënë, jeni të sigur që nuk jeni të prekur? Se jo çdo kollitje, do me thënë, është korona, po jo virusi? Jo çdo kollitje është korona, por të gjithë personat që kolliten duhet të mendojnë, të supozojnë se mund të jetë korona. Prandaj, kur të kolliten, të gjithë personat, unë do të filloj me një rekomandim, duhet pa tjetër, ose të kenë këtë shamin, që unë do thosha që deri para disaj,
javësh, edhe unë nuk e mbaja me vete, dhe unë kur unë si mjekë mikrobiologe, me ato rutinën e ditës që është shumë e ngarkuar për mjekët, edhe për të tjerët, të gjesh në çantën e një femre, shamit e tjera, dhe me thënë, puna është, dhe me thënë që të kujdesemi në fillim për veten, të kujdesemi në fillim për qenien tonë, për higjienën personale. Do të thënë gjithsekush duhet të ketë një shami me vete dhe në momentin që është afër dikujt dhe kollitet, patjetër të vendosë shamin përpara dhe ta hedhi poshtë. Në moment kur s'ke një shami, atëherë vendos brylin, pastaj do kujdesesh që duart ti lash ose kur të shkosh në shtëpi këto rroba duhet të lahen, sepse virusi është treguar tani me ato pak studime që janë bërë për këtë virus, po për këtë familje janë bërë edhe më përpara. Do i kthehemi historisë, gjithmonë e kemi folur dhe besoj tani të gjithë din diçka për koronavirusin nga rrjetet sociale. Domethënë virusi mbijeton në hapësirat përreth për disa orë deri në disa ditë. Në plastikat më duket më shumë. Edhe në hekur, ashtu më shumë. Ekspertët epidemiologë. E vlerësoj situatën si pas reagimeve në punën ku jam. Edhe kur ti shikon në punën ku je që personat janë të ndërgjegjësuar, mendoj që edhe më tutje mund të jenë të ndërgjegjësuar. Në qendrën e shëndetit publik, nëse para një muaj pastronte vetëm në zonën e mikrobiologjisë një pastruse, tani e shoh që të gjithë janë të angazhuar me logon Unë pastroj. Do me thënë, të gjithë me laborant, me doktor, pastrojnë vendin ku i rrethon. Kryesisht ato dorezat e dyerve, metaliket, normalisht kanë më kujdes në vendosjen e maskave, si që nëse ka moment gjatë emisionit të diskutojmë që shtjene maskave, gjithse, por si, personeli... Gjithse, si, me njerë dirisa ju përmendë dhe desha të pyrës edhe doktorin, se edhe ju, po edhe ju doktorish, nuk pëmbani maska, po si që po e vërin e dhion. Nga ajo që kam kuptuar deri tani unë, personat e shëndosh nuk du të mbajnë maska, eventualisht nëse nuk gjinde në një vend ku e dim se, do me thënë, ka të prekur, por normal se duhet na shtjelloni edhe këtë çështje, ndoshta figuam prej maskave, ndoshta për diken mund të jetë një temë banale, po ka disa lloj maskash. Se jo të gjitha maskat mund të prevenojnë. Ka disa lloj maskash, maskat që po i shohim sot që përdoren, janë maskat kirurgjikale që përdoren që ne mos e kontaminojmë ambientin. Dhe jo ambientin eve, po. Dhe para pëlqehet që ato maskat të përdoren nga personat tashmë të sëmurë, që mos i kontaminojnë të tjerët me spërklat që do të nxjerrin të pështymës edhe të gjatë kollitjes apo gjatë të shtitjes të ngjashme. Ndërsa maskat që ruajnë nga virusi përkatës janë maskat N95 që duhet t'i kenë të gjithë personat që janë drejt për së drejti të ekspozuar ndaj pacientëve që tashmë veç janë të konfirmuar. Ai keni, doktor? Sigurisht, ajo është... Ju keni kontakte ka, për afta me pacientë, për dadhim nga doktoresha, apo pra, Eriona, nga se ju strishot më tepër i mirni, apo protokoli, jeni teren, po. Por ju jeni përgjegjës tash për riorganizimin e sistemit. Për urgjensë. Nga se gjithë shka flasin, apo pra, jo, ka mjek që thonë nuk i kemi, ka mjek të cilët luftojnë virusin me ato mjetë që i kanë. Fatkesisht, ne jemi vendi vogël dhe gjithë shka bje nga jashtë, nuk i prodhem vetë. Dhe për momentin ka një ndales të eksportit, do më thamë për importin për ne, nga gjitha firmat farmaceutike që sjellin dhe ne. Sepse fatkesisht virusi është pandemi tashmë. Është në më se 162 vende. Herën e fundit kur vërejta ishte më shumë se 162 vende që kanë konfirmuar raste me infekcion. Dhe ndërsa sa i përket skafandrave, maskave, syzave për katëse, po se ka realisht protokol për katës, që çdo punonjës shëndetësor që ka kontakt me pacient që ka të dhëna epidemiologjike që vjen nga një zonë që është vatër e infekcionit, apo që është pacient tashme i konfirmuar, me patjetër duhet të mbaj skafandrin, duhet të mbaj maskën, atë jo maskën e zakonshme, kirurgjikale, që e shofim në përditshmëri, por është maska N95, dhe me thanë që nuk në lejon që ne të thithim, jo të nxjerrim, po, edhe sigurisht syzat.
E doktor, këto maska tani i kanë vetë mjekët, apo ku është personeli mjekësor, motra që janë të eksponuara drejt për drejt, po pse jo edhe personeli tjetër teknik mjekësor si quan, edhe midbajsit e salave, klinikave? Janë vetëm në ambientet e klinikës infektive për momentin, sepse pacientët që tashmë janë të sëmur me virusin COVID-19, gjinden vetëm në klinikën infektive. Shpresoj që mos ketë edhe të tjerë dhe prandej është edhe apeli që sa më pak të ketë kontakte dhe sa më shumë të jemi të gjithë të izoluar. Për njëri tjetri të ruajmë distancën, të ruajmë pastërtin dhe shpresoj që të i respektojmë të rekomandime. Eriona? Tani, në të vazhdoj përsëri tek aktivitetet që kryen në qendrën e shëndetit publik. Tani, jemi në kuadër të në mars, do me thënë deri para një jave kishte shumë strisho nga fyti dhe nga hunda, dhe normalisht me atë good laboratory praxis, do me thënë gjdo laborant duhet të ketë një mask, sepse për të mbrojtur. Por nuk mund të adim që ai pacient është një pacient me koronavirus apo jo. Me gjitha të, brënda këtyre mundësive tona, ne i përdorim, nuk janë maskat, si që thot, Alberti speciale, sepse në fund fundit nuk i kemi. Nuk janë maska speciale, sepse nuk i kemi. Do me thënë tani prioriteti është që ato maska do të përdoren realisht në klinikën infektive. Mirë do ishte që t'ishin edhe ne, po nga ana tjetër është pozitive që numri është reduktuar maksimalisht. Maksimalisht i personave që vinë për të bërë strisho të rrugës të fytit edhe të hundës. Janë të informuar, janë të edukuar laborantët që duhet të ruajnë distancën edhe paraprakisht kur të vinë pacientët të pyesin mos kanë edhe mos japin ndonjë informacion për anën epidemiologjike. Do me thënë, ne kemi bërë një far alerti në punën tonë të vogël, që ato gjërat kryesore ti din. Edhe nëse kanë histori që kanë udhëtuar dikund, apo që kanë pasur kontakt me ndonjë person të sëmur me koronavirus, ata me njëherë thrasin në doktorin, në këtë moment si shefe e klinikës mikrobiologike, më thërrasin mua, unë raportoj epidemiologun dhe kështu bëjmë atë lëvizjen e pacientve që binë në qëndrën e shëndetit publik. Tani ka një pak, ma merë mendja që njerëzit janë pak në panik, pak të friksuar, mundet të mos marrin dot informacionet prej allo doktor, edhe vinë të ne kërkojnë të bëjnë strisho për koronavirus. E kemi bërë një shpallje që në qendrën e shëndetit publik nuk bëhet analiza e koronavirusit, për momentin qeveria ka vendosur që këto analiza do bëhen me qëllime epidemiologjike. Do me thënë personat që kanë histori epidemiologjike, kontakti, apo që janë të sëmurë me shenja në klinikën infektive, atyre u dërgohet ekip epidemiolog me teknik, ata vishen me veshje speciale, me ato maskat speciale dhe me syzet, marin në testet, marin në strishot edhe i dërgojnë Institutin e Shëndetit Publik. Institutin e Shëndetit Publik në laboratorin e virologjisë i raporton tek ministri dhe ministri ja raporton populatës. Dhe qa presë prej njerëzve dhe prej lajmeve, është që në fund të ditës, nëse ministri thotë, nuk ka raste pozitive, ne duhet të jemi të gëzuar. Sepse një rast pozitiv, me një i bie që ka edhe disa të tjerë që nuk janë, që pritet të jenë pozitiv. Nëse çdo ditë ne kemi raste të pa konfirmuar, që s'ka nevoj të konfirmojnë, i bie që po eci mirë. Do me thënë që duhet jemi optimist. Shpresojmë dhe urojmë të jetë mirë. Doktor, momentalisht do kthehemi prapë te riorganizimi sistemit shëndetësor. Kemi shumë risi, shumë klinika po zbrazen për të adaptuar për eventualisht nëse kemi rritje të numrit. Por para se të ndalim e këtë, mendoj se është e rrugës, shofim se si është gjendja ju, si e keni bërë një kalkulim, i cili me të vërtet më mahniti këmë të reguat, keni statistikat të cilat thatë se i keni punuar vet nga ajo që keni grumbulluar dhe u amërmendja. Si është gjendja momentale në vend, po edhe
Në fillimisht virusi COVID-19, në fakt pacienti i parë që u paraqit në Kinë ishte 31 dhjetori 2019-ës, më sakt, dhe kur mjekët kinezë patë një pacient me që e konsideroni për pneumoni, ishte në respirator, por nuk silleshte si pneumoni klasike dhe nga jo që këshim parë. Dyshuan që mos i njëti është me SARS, mos është me MERS, janë po ashtu e njëta familje e koronavirusit, veç me formën tjetër. Dhe të njëtin raste paraqiten edhe në zyrat e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, që të vim deri te 5 janari i vitit 2020, kur evidentojnë që fillimisht veç kanë gjetur një virus të ri, që nuk ka qenë më herët prezent. Simptomatologia dhe klinika paka shumë gjason me SARS-in, që do me thanë si vir akut respiratori sindrom, edhe me MERS-in po ështu, sepse shkaktari është gati-gati është i njëjtë dhe Eriona mund fletë më shumë për vetë virusin, si të tilë, por është interesant që vdekshmëria të MERS-in dhe të SARS-in ishte shumë më e lartë në krahasim me COVID-19-ën, në ndërkohë që ngjitshmëria të COVID-i është shumë më i lartë. Ne po marim shifra nga ora në orë, nga dita në ditë, kemi arritur në shifra 180.000 gati, 170.000 tashmë të infektuar. Kur vetëm Kina i kishte deri dje 80.000, tani Evropa... Atje po tritet se po ullet të numrit e infektuarve, nga nga tjetër Italia, Zvicra, kemi rritje, po dhe të ne kemi rritje dhe përsa dhe e voglësh, po e ndë është erët për të ne të flasim. Për një kurp që në Kinë është në zbritje, në diagramin e vetë, ndërsa në Europë dhe në 5 kontinente tjerë, realisht është akoma në rritje. Ndërsa ne, si vënd, jemi akoma në fillimet e saj. Qëka në pretë, doktor? Qëllimi jonë, ne nuk pretendojmë që do të kalojmë me 19 raste, sa i kemi për momenti 20 apo 50 raste. Por duke parë incidencën, në Kinë incidenca ishte 56 raste në 1 milion banorë, në Itali për momentin është 400 raste në 1 milion banorë, ne duke pretendu se kemi diku ke 2 milion banorë, pritë që të paktën të kemi në këtë fazë, kur do të arrim pikun me 800... Kur është piku? Që pas supozimeve, normal. Varet nga sjellja jo. Këtë në varet nga ne. Qëllimi i sistemi shëndetësor dhe i ne mjekëve është që piku të shtyhet sa më shumë. Sa më shumë shtyhet piku, aq më mirë mund të menaxhohen rastet edhe potenciali sistemi shëndetësor do tjetë më i fuqishëm për të përgjigj. Dëgjoja sot një intervistë të një mjekut italian që është pikërisht në zonën Lombardis, ku ishin kryesisht më të infektuarit, luftonin me respiratorët, me pacientët që janë respirator dhe fatkesisht po mërnin rolin e Zotit, kush do të gjelet në respirator dhe kush do të hiqet nga respirator. Flasim për një Itali, flasim për një Lombardi që në aspektin ekonomik ndoshta është në vendet udhëheqëse të bashkimit e Europian. Resurset ekonomike dhe njërzore të vendit ton janë të limituara për atë. Pra ndaj, qëlimi jonë është që kurba të shtyhet, qëlimi është që sa më vonë dhe sa më nga dalë ti marim infekcionet. Apo shkon ashtu, doktor? Për momentin, mendoj që eci mirë. Numrat tregojnë që vërtet popullësia po përmbahet rekomandimeve që jepë Ministria Shëndetësisë dhe mjekët. E kemi sistemin ashtu si që kemi. Tani, në këtë moment nuk mund të ndryshojmë, por nëse punojmë gjithë bashkëresh dhe nëse prevenojmë, mund të kemi raste më pak, se sa nëse nuk i parandalojmë ato. Gjendja momentale, dhe me thonë, flitet kaq aparate, kaq me shifra, kalkulot, kemi edhe donacione nga Kina, po deri sa të mbrinë ato, eventualisht, doktor, si që ndronë puna dhe, a jemi sinqerisht gatshëm që spaku rastet më... Për momentin, ne jemi të gatshëm. Në klinikën e sëmundjeve infektive që moti që në periudhën e hanjishit e njishit janë marë 8 aparate, 8 respirator. Në ndërko, respirator ka në klinikën e anestezionit, reanimacionit dhe mjekimit intenziv, respirator, si respirator mund të përdorin të gjitha aparate që janë në salat operative, që ne kemi shumë të tila.
Ato mund të lëvizin për t'i dërguar, apo duhet pacientët të sillin? Edhe mund të lëvizin, edhe pacientët mund të sillen. Ajo që është kryesore është që të ketë prurje të oksigenit për aparatin, sepse veç rrymës elektrike, aparatit i nevojitet edhe oksigen. Unë do t'ju merja pak kohë në që se do të më lejonit, t'ju shpjegoja pak a shumë se si vepron virusi në vetvete në vetë sistemi respirator. Sepse ky virus, atë që atakon, është frymarrjen dhe sistemi respirator. Ne shpesh, se cili prej nesh ka provu që ta lëndon gishtin të dera, apo të ashtu, edhe do të ndjen ëntje, do të ndjen që po i fryet gishti. Por? Dhe gjithë kjo është si pasojë ekstravazimit, ndjerje së lëngjave nga shtrati vaskular në indet për rreth. Kur virusi sulmon mushkrin, e njëta gjë ndodh me mushkrin. Kjo është përgjigje inflamatore e organizmit. Organizmi tenton që ta mbron nga sulmi që bën virusin në vetvete. Por për dallim prej pneumonisë, ku do të lokalizohet në një pjesë të mushkërisë, në rastin e COVID-19-s, zihet e gjithë mushkëria dhe përpasoj vim deri në sindromin e të ashtu quajtur ARDS, akut respiratori distros sindrom. Çfarë i bie? Që i bie stresi që është mbi mushkërin, është aq i madh sa që mushkëria e humb efektin e saj për të shkëmbyer gazet. Alveolat. A i bie kjo edhe si nuk mund të marrin frymë? Që mjekët në gjuhën më popullore e sharrojnë kështu, nuk mund ngopemi me frymë. Pacienti merr frymë, pacienti ka vështirësi, ka vështirësi në frymëmarrje dhe përpasoj niveli i oksigjenit në gjak bëhet ngjelet shumë i ulët. Sepse alveolet, ato qeskat që janë përfundimtare të mushkëri, ku ndodhën shkëmbimi i gazeve, oksigjeni futet dhe dioksidi karbonit nxirret jashtë, ato mbushen me lëngje, me përmbajtje proteinash, dhe përpasoj nuk lejohet kalimi i oksigjenit në gjak dhe nxjerrja e dioksidit të karbonit. Prandaj na duan këto aparate të cilat... Dhe pikërisht në këto momente, pacienti ka indikacion që të vendoset në aparat. Momentalisht sa pacienti kemi në aparate, doktor? Për momentin, fatëmirësisht, se tani do të shtam falë këtë që po ju shkurtoj derisa të po përgjigjeni, po... Kemi vetëm një. Kemi vetëm një dhe gjendja është e qëndrushme dhe shpresoj se do të mbaron mirë. Por, nuk do të thotë që të gjithë pacientët do të mbarojnë mirë, sepse numrat statistikë të regojnë që mes tyre do të ketë edhe me... viktima dhe mbarim fatal, fatkeqësisht. Edhe unë ta pyes një pyetje, për sa kohë vendoset në aparat pacienti? Sa i zgjat koha në aparat? Nuk ka kohë. Momenti kur pacienti vendoset në aparat është kur plotësohen parametrat klinik, kur ulet niveli i përqendrimit të oksigjenit në gjak, kur merret një astrup dhe vërehet që pH-i është shumë i ulët, kur presioni parcial i oksigjenit në gjak po ashtu është i ulët. Këto janë indikacionet që pacientët vendoset në aparat. Sa ko do të zgjatë, mjekimi i pacientit në aparat nuk është i limituar. Po, se nga të dhënat këtë që nga problemi, që kam unë lexuar në për artikuj, është sepse trajtimi shkon gjatë. Do me thënë, nuk është se do vendosësh pacientin për 2-3 ditë, edhe do dali prej aparatit. Qëllimi aparatit është që të mbaj pacientin në jetë dhe të jep shansë që organizmi të rimerë vetën. Ta rikthen homeostazën. Edhe kjo zgjat. Kjo zgjat shumë, por gjithmonë si çdo medikament që ka efektet e vet anësore, edhe aparati në vetvete ka efektet e vet anësore. Cilat janë ato? Janë të shumta, nuk do të doja të futem në atë temë sepse në rregull, megjithatë ajo që është më rëndësi, po, ajo që është më rëndësi ju e vlersoni dhe mund të më korrigjoni, normal nuk jam në fushën e mjekësisë, jam thjesht gazetari që mundohem disi t'ju pyes sipas ndimit tim. Nëse mund të gaboj edhe unë. E gjitha kjo që unë edhe në emisionet e para e kam folur është që të kemi sa më pak raste që kanë nevojë për aparat. Do me thënë, kjo është qëllimi i gjithë ndërgjegjësimit të populatës. Kjo edhe është, do me thënë, synimi i gjithë mjekëve, po edhe i medjave dhe i programit tonë dhe i provitës që të na informoni, do me thënë, dhe duke na shqaruar ju se
është e vërtet që nuk kemi aparate dhe që të mos e sjedhim situatën, sidomos për persona që janë me smundje kronike, për më të moshuarit, se statistikat edhe të dhënat e ekspertëve të jashtëm, po edhe të vendit thonë se ne më të rindësi nëse s'kemi smundje kronike, kalojmë pakës më lehtë. Sigurisht. Duke dashur të mendojmë për ata më të moshuarit dhe të prekurit me smundje kronike, që të mos vinë deri në këto aparate, të cilat patkëtësisht nuk i kemi në numër të botëshëm, po edhe sikur t'i kemi ja thatë se ka dhe mund të kenë komplikime, rreth gjithë kësaj, dhe me thënë, kisha darë dhe me thënë të na të drejtojmë kahjen e emision, nga se mu pakës vëmendjen, po ma marin edhe ca informacione, si si duket kemi edhe një rast të ri, por jo zyrtarisht, presim zyrtarisht në këtë periud duhet të referohemi studimeve kineze, sepse ato ka kalun realisht edhe kurbën e kanë në rëmje, dhe ata të regojnë që më të prekurit janë moshat e rritura dhe të sëmurët që veç virusit në vetë vete kanë edhe komorbiditete, kanë dhe sëmundjet të tjera si sëmundje kardiovaskulare, kronike, si diabetin dhe sëmundjet respiratore. Ata janë më të prekurit dhe vdekshmëria të të njëjtët është shumë e lartë. Pa shpjeguar arsyen, të dhënat tregojnë që fëmijët e kalojnë shumë lehtë dhe ndoshta me një simptomatologji si një e ftohur e zakonshme që të gjithë ne e kemi kaluar, por problemi është që të njëjtët janë gjithës për të rriturit. Ky është qëllimi bartës që i bie, bartës, pikërisht pra. Është që ne të ulim kontaktet dhe jetën sociale mes nesh, zakonet të ndryshojmë. Ne shpesh akoma vazhdojmë që të përshëndetemi duke zgjatur dorën apo dhe do duhet pagës kohë deri sa të ambientohemi me këto rregulla të reja sociale. Po, nga këndvështrimi juaj si përgjegjës i qendës urgjente, por edhe si organizator lirish mund të them momentalisht i qarkullimit të pacientëve, a mund na tregoni ose të na ipni edhe ju këshillat e juaj në aspekt të qarkullimit tonë, me nevoj, pa nevoj, sidomos në qendrën klinike, nga se gjithë kohës mjekët thonë, rini, qëndroni në shtëpi, tani dhe fondi sigurimit qëndetësor, dharisit e veta, na letësori punën që të mjeku amë të shkojmë për gjitha ato, sidomos për të smurit kronik, për terapine vjetore apo 6 muaj, nuk kemi nevoj. Edhe nga Ministria Shëndetësisë, që komunikimi i mjeku ta me pacientët tjetë në formë elektronike dhe në përmjet telefonit, që të zvoglohet kontakti mes individeve. Sepse do t'i apim shansë që virusi mos prek njën i tjetrin. Ndërsa në qendrën klinike ne arritëm që vërtet të rrisim sigurin e vetë objektit duke ndaluar vizitat e të sëmurve, sepse me vendë dhe pa vendë e këtu, Julius, të nasë qaroni pse është të ndaluar vizita, se besomi qytetarët nuk po e pranojnë atë që ndoshta prindive, fëmija vetë është në klinik dhe nuk mund të vizitoj. Por, prandaj, thash që juftova në emision që të nasë qaroni gjitha këto qështje. Qytetari, nga momenti kur del nga shtëpia, deri në momentin kur arrin në spital, mund të futet me një shqitore, mund të takoj një mik, mund të vozitet me autobuz apo me vetur. Realisht, gjasat që i njëti të kontaminohet, gjatë rrugës janë shumë të mëdhaja. Dhe i njëti do të futet në spital ku tashmë ka të sëmur. Nga sëmundje të tjera, ku imuniteti tyre është i kompromitun. Dhe i rizikon edhe ato, rizikon dhe personelin mjekësor, dhe sigurisht edhe vetë. Se nuk po e pranojnë atë qëllet se është ndaluar vizita, jo rasisht, po? Ne kërkojmë durim, sinqerisht, të familjarët për vizitat dhe të kontrolet pa nevojt e mjeku. Dhe do të apeloja që në intervistën epidemiologike, që çdo mjek e ka për detyrë sot të bëj, të jenë të sinqirt, dhe të tregojnë nga vendi nga kanë ardhur dhe në qoftë se kanë pas temperaturë ose jo. Ose edhe nëse kanë pas kontakt me persona që ka ardhur nga jashtë, apo jo, se mund të jetë domethënë bashkës personit mos tregon simptome, apo jo. Kontakte sekundare, po. Që ndoshta më vonë edhe mund të paraqiten. Doktoresh? Qfarë është ajo që do në vazhdojsh? Po, vazhdoj muabeti, do më thënë edhe kalojnë harrohen muabetit. Unë dua tani që falë medjave, falë rjetëve sociale, falë lajmeve, po nëse shqiptarët këtu në Maqedoni nuk
mund ta marrin dot informacionin prej mediave shumë në maqedonisht, po e kanë Top Channel dhe Klan që tërë ditën flasin për koronavirusin. Edhe ne po flasim, doktore, edhe ne ale shëllute. Mund ta ndjekit në media tjera, po, gjithsesi të neve. Të gjitha, e kanë fjallën që tani mediat po bën një punë shumë të madhe, sensibilizuse, në këtë kuptim. Jo vetëm tek ne, po gjithë. Vetëm kanë kontakte me pacientët, kanë kontakte me doktora në Itali, jo në Kinë, se në momentin kur ishte në Kinë, asnjë nga ne nuk e besonte që mund të arrijë. Pse? Sepse SARS-i nuk arriti, që ishte shumë herë më i, thonë që është më letal, me vdekshmëri më të lartë, edhe gjoja më i rrezikshëm. MERS-i nuk arriti në Maqedoni. Dhe në momentin kur ne bëmë emisionin e parë, unë mendoja se nuk do arrinte. Por, skenare tani, tregojnë që Italia është vëndi më i prekur në Evropë, edhe masat që mori Italia, masat e restriksionit, të kufizimit, ishin shumë të repta se këto që po marim në tani. Por nuk ishte faktori njëri. Por sikur shumë vonë. Jo, nuk është. Jo, vetëm një sekund. Do me thënë, Italia mori masat të repta, por njerëzit nuk e besonin. E këtu dhe nuk e respektonin. Bile dolën edhe në protesta që nuk ishin dakord dhe nuk e besonin rasin e Kinës. Italia një lojë që ne mbylli shkollat. Mbylli shkollat, pra. Shumë pak më vona, po jo, se jo, në që në fillimin mbylli. Rasti i parë në Itali u konfirmua, do me thënë, si pneumoni, ishte 20 shkurti. Është shumë herët 20 shkurti. Po, rasë 2 javë s'ka, 3 javë. Jo, 3 javë. Më pak se një muaj, si do që tjetë. Dhe bashkëqytetarët tanë vajten që 8 marsin të festojnë në Romë. Me stjerësh. Pa, ose në Barcelonë. Ku akoma ishte periuda e inkubimit, të gjithë ishim bartës. Rasti i drejtoreshës ishte në... Po, pra po këthejemi të kë rasti drejtoreshës, që u bo me ato, në disa duhet të prisim, do të rikëthejem edhe të... Kolegët e juaj që... Sigurisht duhet të pritet, do me thamë, periuda e inkubimit është 14-27 ditë. Duhet të pritet periuda e inkubimit të shpresojmë që mos ketë kontaminuar të tjerë, të infektuar të tjerë. Për momentin nuk ka. Për momentin nuk ka sa jam unë informuar. A mund të besojmë dhënave të... Sigurisht. Sigurisht. Do më tha, ne bazohemi në ato të dhëna dhe flasim në bazë të tyre. Ato të dhëna janë për të besuar, po puna është se ka të tjera që nuk janë... Jo, ato që janë të konfirmuara janë sigurta, po puna është sa ka të tjera që nuk kanë dalë në pa edhe janë të pa diagnostikuara. Në me thënë, kjo është i iceberg që ne kemi... Që ne kemi majën, apo është ke plot rastet të tjera. Me gjitha të apeli im është që ndërko që ne të gjithë po japim maksimumin. Për që, thot Alberti, në qendrën intenzive, po bëjnë përpjekje për të rritur vete në fund-fundit, pastaj për të mos arrin atë momentin që cilin pacient do asistoj. Dhe me thënë, mos të arrim në atë pikë, duhet që të gjithë njerëzit të jenë të ndërgjegjësuar. Nëse shkollat nuk punojnë, nuk do me thënë që me fëmijë do shkojnë në park. Nëse unë duhet të jem të shkojnë në punë, nuk do me thënë që duhet të shkojnë në kafe të pi tre kafe me kolegët në gjitur. E kuptonë, do me thënë, gjithë se kush duhet të paktën për këto 2-3 javë të marri çështjen e vetë izolimit seriosisht. Pa bërë panik, rëndësi ka që të kenë kujdes të kuj prekin duart, t'i lajnë duart, mos të prekin gojën, hundën edhe sytë, dhe kur të kolliten, të mendojnë që mund të jem një potencial. Regull, e qka me personat të një që po bëjnë rëmuj, njerëzit. Nga se ju po thoni, edhe organit kompetente gjatë gjithë kohës në thonë, mos bëjmë panik, është e vërtet se po mundohemi se cilin mënyrën e vetë mos bëjmë panik, po disi bleri atyre produkteve ushqimore për një javë, dy javë, për një muaj, po bën rëmuj në supermarkete, se cilin me këto drejtime, në barnatore për shemull shkollë, është e vërtet. Kjo situatë do zgjatën, jo një javë, jo dy javë, jo tre javë, qëllimi i jonë si sistem shëndetësor dhe punëtor shëndetësor është që kjo të zgjatën më shumë intensitet më të ullë, që të mund të përgjigjemi. Me më pak raste, edhe pse nëse zgjatë më tepër. Nuk e i shofë marin makarona, mijel, nuk e di qëfar, të gjitha mbarohen ata. Kush do kujdeset eventualisht? Keni menduar edhe këtë pjesë, apo i bje... Po do regulohet, ju po qeshet, doktor. Po janë këtë pyetje të pacientëve, janë qytetarëve, se ka një rënë të thoni, mos grumbulloni ushqim, ka tjetër anë, për shembull, nuk dim nëse vetë izolohemi. Ato që ne ju themi pacientëve, të
kenë kujdes në kontaktet që kanë me miqë dhe familjarët e tyre. Se cili për tyre duhet të konsideron vetë vetën si kur është bartës, si kur është tashmë i sëmurë. Nuk kanë nevojë të kërkoj teste të bëj, vetëm ashtu ne mund ta shtymë. Në rregull, shkojmë te teste. Cilët personat bëjmë? Gjithashtu është një problem në vete, është koha e virusit të gripit, është koha e alergjive të mundshme, dini se teshtitjet, kolitjet janë edhe vinë, ose i shkaktojnë, do me thënë, alergjit edhe tek një person i cili është i shëndosh. Por në këtë moment, do me thënë, kur shofim se dikush po kolit, ose po teshtit, automatikisht, do me thënë, le vetëm që kemi, jemi të tështuar, por vetë pacienti, pastaj e maltreton mjekun am, ose shkon në barnatori, kërkon ilaç, ose dyshon se është si ti dalojmë këto, disa eri keni përmend simptomat, por mendoj se asnjëherë nuk është vonë që sërisht na këshilloni gjatë gjithë kohës se duhet apo jo të shkojmë te mjeku, nëse kolitemi ose nëse na dhem fyti, është një simptom që po thonë dhem fyti shumë, temperaturë e lartë, pastaj edhe një kollit thatë. Po edhe personat me alergji kanë koll të thatë, apo jam gabim? Pikërisht, prandaj janë konsultat me telefon me mjekun am, jo vizitat e herë pas hershme të mjeku am, sepse sërish rrisim mundësit e kontaktit dhe të edhe nuk të shëron në fundit. Nëse do shkosh te mjeku dhe do t'jap një ilaç, të shëroj, por nuk të shëron për momentin. E kupton, është vetë pacienti duke ditur që ka një alergji, vazhdimisht po e ka mësuar më atë sëmundje. E çka me ata që ti për aty për shembull prekën nga virusi gripit ftohen? Po pra, veç koronavirusit ka dhe virus të tjerë që cirkulojnë. Pse quhet mjek familjar? Se të njeh gjithë jetën mjeku. Prandaj ju me mjekun duhet jeni familjar, në kontakt të vazhdueshëm. Nuk është patjetër të vesh njëherë në vit, edhe mjeku mos të njohë. Domethënë fatkeqësisht ne marrim mjekimet edhe barnat drejt përse drejtë në barnatore, pa vajtur te mjeku, pa marrë një recetë për katse dhe kështu që këto janë ndryshimet tona të sistemit. Nuk janë të sistemit, janë të tugatës tonë shëndetësore. Po ajo ta shet. Kështu që sistemi ne bëjmë vetëm. Çka është ndërlidhur, doktor? Se edhe ajo ta shet në fund fundit nëse për shembull antibiotiku, nëse nuk ta shet, duhet patjetër të shkosh te mjeku. I bie që thyen ligjin. Po me ligj antibiotiku nuk jepet pa recetë. Po me të njohshëm ife, doktor. Edhe kur e paguam privat, lutem, kur e paguam privat ipe. Nuk e di, me informatat e mija nuk jep ata privat. Ne kemi paguar se tre fishë paguan më shtrejt. Edhe normal që e japin, po tash është problem tjetër ajo, ndoshta ndonjëherë do flasim mbase gjatë gjithë kohës po e theksoj se jeni tani për gjegjësi riorganizimit të sistemit shëndetësor, po them riorganizimit se jemi gjendje të jashtë. Po jemi gjendje të jashtëzakonshme. Se po e tani më tregoni lutem edhe këshilloni çka me orët e kujdestarisë, domethënë kemi mjek të cilët janë drejt për drejt të prekun gjatë 24 orëve në mbrëmje, shkojnë pacientët, po nga mjekët që i kontaktova thanë, zakonisht po vinë ata me kokdhimbje të forta, me shtypje të lartë. Pra, ne kemi evituar kur të shkojmë? A duhet të shkojmë të mjeku amë mbrëmje? Kujdestari? Theksoj edhe njëherë. Të mjeku amë më së miri është të kontaktohet në përmjet telefonit. Gjëtë mjeku amë, të mjeku kujdestar, 24 orë që punojnë mbrëmje. Në qoftë se, cili do pacient ka urgjencë për kase, thirrje ndihma e shpejt e cila do të mobilizoj pacientin dhe do të dërgoj deri të institucioni për katës. Në që se flasim për qytetin e Shkupit, institucionit për katëse është spitali të shtatorit, si njësi sekundare që mbulon gjithë qytetin e Shkupit. Në qoftë se kapacitetet me mjek të spitalit të shtatorit janë të pamjaftushme, të njëjtët do të kontaktojnë me klinikat për katëse, që pacienti të dërgohet në klinik dhe atje të trajtohet. Por jo të gjithë pacientët, sot në disa komunikime me përgjegjësinë e ndihmës së shpejtë, sepse kishte raste kur pacientët silleshin drejt për së drejti në qendrën urgjente dhe në klinikat kirurgjikale, duke e anashkaluar spitalin e tetë shtatorit, biles edhe fare pa paralajmëruar të njëjtët. Në ndërkohë që ne kemi reduktuar personelin mjekësor, gjithë spitali funksionon me kujdestari 24 orëshe. Mjekët që për momentin janë në spital janë nga 24 orë ekipet. Me qëllim që takimi mes mjekëve të minimalizohet, kontaktet mes tyre të jenë më të vogla. Kemi eliminuar mbledhjet e mëngjesit që gjo mëngjesi zhvillonim.
që nga dita e sotme nuk mbahen me lejet e mëngjesit tashmë. Do me thanë, vetëm mjeku kujdestar me ekipën tjetër takohet dhe largohet nga spitali. Që mos të habiten pastaj nënat me fëmijët të cilët momentalisht janë në klinikën ose në spitalin e smundjeve për fëmijë në Kozle, shumë shpejt do zbrazet nëse kar nuk kapojnë. Ju lutem, këto gjëra na duhet të dinë që mos të habitim i lesër pse po kthehemi ose ku drejtohemi të tet shtatori, po nëse mbushet tet shtatori me pacient, ku atëherë? A mund të shkojmë në klinikat rreth qyteteve tjera, apo si e keni organizuar? Jo. Si do funksionoj? Realisht, planin e bën për momentin e vëheq Ministri Shëndetësis së bashku me gjithu drejtësit e tjerë. Për momentin, spitali në Kozle planifikohet për fëmit që do t'jen të infektuar. Fatmirësisht, për momentin nuk kemi të tjilë. Është vetëm një djalë 15 vjeçar i cili është në divër. Dhe të gjithë fëmit që janë prezent në spitalin e Kozles do të cilën në klinikën për sëmundje të fëmive në kampusin e klinikave në Tereza. Po, në këtë drejtim, keni diçka qarkullimin e pacientëve të shtoni diçka, apo? Po, kaq është. Kaq është. Në qoftë se respektohet qarkullimi dhe drejtimi, nuk ka nevojë. Edhe pacientët që vinë nga qytetet tjera, jo nga Shkupi, që vinë nga Velesi, nga Gjevgjelia, nga Ohri, nga Manastiri, të njëjtët paraprakisht, sepse jo gjithçka mund të zhvillohet, në qoftë se kemi një pacient që duhet të operohet kathyer, është një politraum, një aksident, sigurisht. Nuk pret ai rast. Ai me patjetër që duhet të vijë në Shkup. Por i njëjti paraprakisht lajmërohet që dhe ekipi për katër stjet i gatshëm që ta pret të njëjtin. Do të thonë, sipas gjithçka mirë keni organizuar apo jo? Fatmirësisht me izolimin e gjithë qytetarëve po zvoglohen edhe traumat rrugore, si pasoj aksidenteve automobilistike, janë shumë të vogla në numër, këto ditë. Fatmirësisht dhe është për të respektuar e njëta, sepse ne kishim 5 dhe në 6 politrauma si pasoj e lëndimeve të aksidenteve automobilistike në aksidentet rrugore. Me qenë se gjendja pak më e vështirë është në Dibër, qëfar është ajo që do i kështë sugjeruar Dibranëve në këtë rast, në këto momente? Po, Dibranëve, do me thënë tani, faktikisht, Dibra është në qytet rrethim. Do me thënë edhe të duan të vinë në Shkup, nuk munden. Kjo është një mas shumë e mirë. Edhe pse rigoroze, po e kërko nevoja. Është domosdoshme. Do me thënë, puna është tani mos të vi që edhe Shkupi, edhe Tetova, edhe gjithë të jemi në qytet rrethim, apo edhe në shtëpi rrethim, ose dalim fare prej shtëpisë, edhe ajo do vi. Do me thënë, kur do vi të mbushet... Nëse mos futim kufin mes qyteteve, apo jo? Do me thënë, puna është tani, edhe mund të vi, sepse erdhi në Itali ajo. Do me thënë, ata me detyrim tani, në fillim nuk ju i respektuan regullat, edhe ne, deri diku po i respektojmë, sem të drejtën, sepse i shofë rrugët bosh, por nëse mbushen kapacitetet, do arri puna, do me thënë që ne zdo dali mas nga shtëpia. Do me thënë, në Dibër është të kufizojnë lëvizjet brënda qytetit të tyre. Po i bëjnë, mendoj se po... Po i bëjnë besoj, po është në dorën e tyre, do me thënë. Unë i përshëndesë gjithë Dibran, veçanërisht mjekët Dibran. Ishit edhe ju Dibran? Unë jam Dibran, sigurisht, kam familjen atje, të gjithë të afërmit edhe miqtë. Dibra si qytet, pavarësisht epidemisë që ndodhi, veçohet si qytet i pastër, mes tjerash. Por mes të tjerash ka dhe shumë mërgat, veçanërisht në Shtetet e Bashkuarat Amerikës dhe në vitet e fundit, sigurisht dhe në Itali. Fatkeqësisht, virusi në vetë vete në erdi nga Italia. Ashtu si erdi në Shkup, i njëti rast ishte dhe në qendrën e Zhupës, shifti përkatës, duke mos dhanë të dhënat të sakta epidemiologike, ata arritën që të kontaminonin të gjithë qytetin, fatkesisht. Dhe fakti që Dibra për momentin është karantinë, nuk është dënim për ta, për kundrazi. Është qëllimi mirë se, është qëllimi mirë që po e ndërmerin në... Që të dalohen pacientët ose ata që janë të kontaminuar, deri në fazën e inkubimit dhe të njëtët të mjekohen. Është interesant me virusin për katës dhe të gjitha sëmundjet infektive lartë poshtë, sa më herët infektohesh në fazën e
epidemis, aq më herët organizmi i zhvillon antitrupat. Dhe virusi në vetvete është më pak virulent. Dhe të njëjtët, në Itali tashmë mjekët kinesë që shkojnë me plazmën e pacientëve që janë tashmë të shëruar. Dhe të njëjtën e përdorin si barë, sepse në të gjenden antitrupat për katës të virusit. Në bjetë të kenë gjetur vaksinën. Po punohet rreth vaksinës. Po punohet. Po, desha punohet, të shfarë puna me Ilaçin, por unë sot dëgjoja Antoni Fauci, që është drejtorin e Institutit Smundjeve Infektive të SBA-s, dhe i njëti thotë që shumë shpejt, sepse edhe në SBA ka arritur e njëta. Doktor, për Dibrën e dini edhe ju edhe gjithë ne, se të gjithë jemi bashkë me ta, dhe po besoj që jeni duke menaxhuar mirë situatën, edhe qeveria, po edhe vetë Dibranët, po i respektojnë këto rekomandimet, e kështu me radhë. Por, më intereson tash edhe pacientja që e lëshoi spitalin, sot apo dje? E lëshoi? U shërua? Si u shërua jo? Pacienta që sigur i shërohet, si çdo sëmundje tjetër edhe kjo shërohet. Unë thash edhe më herët që jo të gjithë pacientët duhet arrinë në respirator. Janë 7-8% të paktën nga rastet që pam të 2 muaj e gjysëm, se nga kaluar nga fillimi nga paraqitja e virusit, arrinë në respirator. Dhe jo të gjithë mbarojnë fatalisht. Ajo kishte fatin e saj të mirë që të mbaron mirë. Sepse, me siguri, nuk kishte komorbiditete, organizmi i saj arriti që ta përballoj infeksionin. Po dhe me historinë si e fillua, mund të ashtë Macedonia ka fatë, sepse gjeti pacientin zero, pacientin zero s'kishtë infektuar as një person, s'kishtë infektuar as u bashkullëtore. Ne patëm dy pacient zero, dy vatra, fatkesisht, dhe duheshte në të njëtin moment të mbyllën me besoj kufit, të njëtin gjë që bëri Kosova. Në rastin që pa, dy rastë... E Shqipria më duke të reagoj shumë shpejt, o? Shqipria reagojti shumë shpejt, po atë që ka Dibra me Italin, fatmirësisht, Shqipëria ka, gjithë Shqipëria ka me Italinë. Ashtë mos dalimi vetëm të Dibra, se nuk do ishte fair, nga se tani e din se edhe mërgjimtarët tjerë janë në pushime dhe gjithë do duesh të dvinë, duke filluar në Shkup, në Tetovë, në Kumanovë, gjithë mërgjimtarët janë përgaditur që dvinë këto dy javë, kur kanë fëmijët pushim, po ja që ndodhi kjo që ka ndodhi, u bydhen kufit dhe tash nuk di, qëfar këtë porosi keni, besoj se ndjekin për mes rjetit satelitore dhe mërgjimtarët tanë. Sigurisht, mërgjimtarët... I kemi blokuar... Po pra, mërgjimtarët është mirë, se cili pre nesh, jo mërgjimtarët, edhe ne kur ndodhemi këtu ose atje, ku të qofshim, është mirë që së mundja atje ku të gjenë, atje të qëndrosh. Zdo lëvizje me së mundjen bartë dhe rezikon të tjerët, veçanrisht kur së mundjet janë gjithse. Doktoresh si mikrobiologe... Po, pa tjetër, në më thënë, më po flasim nga një shtetë në shtetin tjetër, po flasim brenda familjes. Për shumë unë, ministri dha urdhër që një prind duhet të rinë në shtëpi për fëmijën 90 vjetë, por unë nuk e kam atë fatë, sepse unë duhet jem në punë, burim është doktor, edhe unë fëmijët e mi nuk i shikoj, në më thënë, i kam quar në fshatë, deri sa të mbaroj epidemia, ose deri sa të jap urdhër që mund të funksionojmë normalisht. Pra ndaj unë doj lutesha këtyre njerëzve që të marin në konsiderat që rastin tim që jam e ndar nga fëmijet, po dikush tjetër që po mundohet ata fëmijet tim baj me kujdes brënda në shpi, a nuk do vi zili për disa fëmijet që rinë brënda në shpi në 50-60 metr katror kur i shikon në shokët e vetë në park, dhe me thënë nuk është solidare. Dhe me thënë nuk ka asë një farë sensi. Dhe me thënë neve po e bëjmë punën tonë, ministri po e bëjmë punën e vetë, qeveria të vetën, njërëzit le të bëjmë tyren, le të durojnë tre javë, të kujdesen për vetën. Kjo është rasti kur të gjithë qytetarët janë zgjidhja vetë. Pa. Ata janë zgjidhja. Pa. Nuk kemi ne. Mund të vazhdojnë ju me këshilla, dhe risa unë shofë do kemi apo jo zëvendës ministrin në linje telefonike, se kemi risi, si duket kemi risi, të shofim tani, por regjia do ma vën me dije, kur është në atë moment kontakt edhe njerë për sëris, do me thënë që ju jeni son të këtu për të najdhën gjitha të këshilla që me ndoni se duhet në populatat i tim. Ju e dini që në rjetet sociale po lexojmë për loj-loj receta, për loj-loj ilaqe e kështu me rallë, shofim eventualisht jemi në linje telefonike? Regullë, do nga informojnë. Unë e di që ne jemi kontradiktor me atë që
pasqyra klinike mund të jetë e lehtë, por ka dhe që vdesin. Ne nuk duhet ta ulim nivelin e kujdesit. Shpesh dëgjojmë të bashkëqytetarë që thonë, është një grip i zakonshëm, do të kalon. Po, sigurisht, mund të dikush mund të kalon edhe si grip i zakonshëm. Doktor, e dini se zakonisht shikuesit kanë përparësinë provita, po kësaj radhe kemi zëvendës ministrin, jo që ai dallojmë shumë nga shikuesit tjerë, po kemi risin këtë, shofim se çfarë risish po na sjell. Nëse na dëgjon zëvendës ministër, jeni kyçur në provita, alo? Po, alo. Përshëndetje. Përshëndetje për ju, për misafirët, për teleshikuesit tuaj. Zëvendës ministër, jeni drejt për drejt me provita, e dim si rjedhi dita sot, por mbase kemi dëgjuar se ndoshta kemi eventualisht raste të reja ose ndonjë rast, ju jeni këtu për shikuesit tan për të na konfirmuar edhe në gjuhën shqipe se çfarë po ndodh sot ose në këto momente me gjendjen e koronavirusit në vend. Tani para së gjithash unë do t'ju informoj qytetarët se tani më janë testuar 7 pacientë sot në vendin ton dhe nga këto pacientë 3 janë nga Dibra dhe gjithsesi janë diagnostikuar me simptoma gripi, dy të tjerë janë të cilët janë diagnostikuar përmes qendrës së shëndetit publik në Shtip dhe dy pacientë të tjerë janë në klinikën e sëmundjeve infektive në Shkup, por në bazë të anamnezës që kemi ato kanë udhëtuar nga Austria, Gjermania, Holanda dhe njëra prej pacienteve në pas të gjithë gjasave, ne mendojmë se kjo do tjetë një rezultat pozitiv i infektuar me COVID-19. Këto janë testimet dhe rezultatet të cilët janë bërë në ditën e sotme. Por, tani unë do të shfrytëzoj rastin së informoj se të gjithë masat dhe rekomandimet mbeten në fuqi, qytetarët të qëndrojnë në shtëpitë e tyre, të ndjekin rekomandimet e institucioneve përkatëse, sepse kjo është mënyra e vetme për të ruajtur shëndetin e tyre, shëndetin e të afërmeve të tyre, edhe në disa raste mund nënkuptoj edhe shpëtimin e jetës. Kjo është edhe arsyeja pse ne i inkurajojmë ata të ndjekin rekomandimet me shumë seriozitet dhe kjo është pikërisht ajo që mund të bëjmë pas institucionet deri më tani edhe gjatë gjithë kësaj periudhe që vinë janë në gatishmëri dhe do të qëndrojnë të përkushtuar në mbrojtjen e shëndetit të qytetarëve tanë si përparësia jonë kryesore, por duke përfshirë të gjithë potencialet dhe të gjithë kapacitetet që tashmë janë vendosur për të trajtuar këtë situatë cila na është paraqitur. Po, zëvendës minister, po? Unë gjithashtu të dëshiroj të potencoj edhe gjendjen e të gjithë pacientëve 18 të tjerë, të cilët janë stabil, 13 për të cilëve janë në klinikën e smundjeve infektive, gjendja e pacientës të cilë është në aparat të frymarjes është pandryshuar, por është stabile, por gjithmonë duke mos anashkaluar edhe pacientët në Dibër të cilët janë në gjendje stabile klinike, dhe do të theksoj se është prezentuar një forme screeningut në pajtueshmëri kjo me përvojat botërore në disa vende tani më, madje edhe për njerëzit të cilët nuk jemi të sigurt se kanë pasur kontakte me njerëz të infektuar dhe mendojmë që deri në 80 persona do të testohen gjatë ditës së sotme dhe nesër në mënyrë që të mund të kemi një prezantim më të mirë dhe më të detajuar nga rajoni i Dibrës. Dhe gjithashtu jemi edhe në kontakt edhe me profesorin atje, një ekspert udhëheqës dhe me përvojë nga sëmundjet infektive, që së bashku me infektologët vendas, por edhe me epidemiologun atje, janë përgjegjës për analizat e më të thjeshme, kontrollat dhe ndoshta edhe tregues të testimeve të reja edhe për më shumë njerëz. Faleminderit zëvendës ministër, por edhe një dilemë ta sharojmë në mesin e gazetarëve të sektorit të shëndetësisë, po flitet se kemi edhe një rast, por ende s'është publikuar pozitivisht. Kur mund presim konfirmimin ose eventualisht presin? Rasti dyshohet se tani në bazë materialeve që ne kemi,
mendojmë se rasti do tjetë pozitiv. Por gjithsesi kjo do të vërtetohet pas disa qasteve. Gjithsesi ne do presim që edhe zyrtarisht të konfirmohet. Unë ju falemdroj që çdo herë kur po kemi nevojë ne të marrim informacionet nga dora e parë, ju jeni këtu për programin ton dhe shpresoj se do vazhdoni bashkëpunimin edhe më tutje. Faleminderit. Patjetër. Të nderuar, faleminderit, natën e mirë, zëvendës ministër. Jemi ka fundi emisioni, do doja dhe më thënë juve që lë që të rumbullaksojmë këtë qështje dhe qëfar do thot nëse kemi ende rastet të reja? Sigurisht që rastet të reja do të ketë dhe nuk mund të ikim. Do më thënë, në ndërko që në rajon, gjithë vendet për rreth nesh, Greqia ka 352 raste. Ne kemi vetëm 20 me raste në fjalë. Eventualisht në Shqipëria ka 51 raste, Serbia ka 57, Bulgaria ka 62, Kosova 2 kam informata unë, do shte ka dhe të tjerë. Mendoj se 20 raste, për momentin, duhet jemi të kënaqur me numrin që kemi. Dhe të shpresojmë që kënë numër mos të rritet. Por që do të rritet, jam i sigurt dhe nuk mund të evitojmë. Ne të përpiqemi që rritja të jetë shumë nga dalshme, dhe kjo do të jetë suksesi jonë shoqëror për të gjithë, pa përjashtim. Këtu nuk mund të dahemi ne në etni, apo në besime, apo... Jo, kjo, definitivisht. Po. Kjo është luft e përbashkët. Si cili për nesh... Edhe të barbotën, po. Barbotën, si cili për nesh duhet të jep kontributin e vetë. Dhe e mira e kësaj është që kontributi është që vetëm të tërhiqemi. Në një mënyrë të izolojmë, ose pra, vetëm të lasim të rojmë, mos socializojmë. Sepse virusi është e sigur që nuk transmërtohet në përmjet Viberit. Prandaj gjithë, e Vileun e kam e vendosa sot edhe në punë, që do formojmë grup, edhe gjithë e kush të shkrujnë në grup. Po zate me dashtu dikur, kurse kishim daluar të kontaktoni. Virtuale. Në regula, mas ishte praktik, do me thënë të anë teknologjia e lejon dhe mundson një gjithë të tjilë. Kemi grupin e mamave të parkut, që presin sot të dëgjojnë diçka lajme të mira, kemi grupin e mikrobiologve, kemi grupin e laborantve dhe të sektorit. Doli diçka mirë nga telefonat, nga celularët, që të gjithë kohës të tani fëmijët nuk jashtë të kënaqër kur do fillojnë atë mësimin virtual. Pas të kemi tani edhe programin tonë, kemi edhe programin tonë, klasën, apo jo, është projekt jashtëzakonisht i miri programit tonë, ku fëmijët mund të ndjekin dhe të shofin se si luftohet koronavirusi. Krejt, për shkurt nga se me të vërtet duhet të apërpyjdhim këtë emision, me atë që do shfrytëzoj rastin që juve, po dhe kolegët e juaj, ti lus, që në ndihmoni kësaj radhe të... Jo, që s'na keni ndihmuar për realizimin e programit tonë, por ta keni parasysh se edhe në emision të mëngjesit na duan mjek, këshilla për koronavirusi, për gjendjen, profilet të ndryshme të mjekve dhe ne nuk mund tani dalim në teren, se edhe ju po na ndaloni, apo jo në një mënyrë, apo tjetër, pa pas nevoj, nuk duhet të qarkullojnë në klinika. Në ditët në vijin, dhe kisha dashë që do jeni të intensivizit. Jo, për kundrazi, të jenë më minimale dhe... Svaku mund të vini, apo jo, doktor. Kemi mjetë dezinfektuese, kemi studion... Kemi edhe largësinë kemi ruajtur. Po, besoj që do bashkëpunimi nëse kemi nevojë. Sido që të jetë. Në rregull, po. Krejt përfund shkurt doktorisht se ndoshta preskonferenca e qeverisë do vijon pas këtij programi ose të më saktë në orën. Tani, do të thënë njerëzit nuk duhet të bëjnë panik. Do të thënë mund të preket nga virusi. Shumica mund të jenë pozitiv nëse bën një test, por kjo nuk do të thonë që mund të shfaqin simptoma. Mos të kërkojnë për shembull direkt, siç kemi bërë para ca kohësh, që je smur, shko direkt te klinika infektive. Do të thonë te në klinikë. Në klinikë shkohet personi që nuk mundet më e ndjen që jam shumë smur edhe kam nevojë ose për doktor ose për. Vet pacienti duhet ta e di atë. Moment kur duhet. Unë ju falemderit që në datë kohë erdhët, edhe pse jeni të angazhuar mundësuat realizimin e kësaj provite, më duhet të përmbydhi shumë shpejt nga se si duket kemi preskonferencën e Ministrit të Shëndetësisë, i cilja do transmitohet drejt për drejt në programin tonë gjithashtu. Shikues të nderuar, unë ju falemderoj dhe me shpresë si do në ndishtni edhe ditve në vijim, ju do qëndroni para si gjithash në shtëpi, nga se ata që e kanë domosdo të punojnë, do punojnë, por ju që nuk e keni domosdo, jeni të lejuar, besoj se do qëndroni në shtëpi mu për këtë shkak, për të parandaluar për hapjen e këti virusit, i cili në këtë mënyrë luftohet më së miri se në gjdo aspekt tjetër. Unë me këtu do e përmbydhi dhe ju dëshiroj që
të jeni sa më mirë dhe të mos prekeni nga virusi. Por nëse eventualisht prekeni, i kemi mjekët, ja, po i shihni edhe vetë se janë të përgatitur. Ju faleminderit, natën e mirë.